Rion Brace kapet me protestuesen, poshtë nëna jote. Zëvendës kryeministri Rion Brace në momentin kur po hynte në kuvend, është përplasur me një protestuese e cila ka bërë thirrje kundër kryeministrit Rama. Pasi kaloi gardin e vendosur enkas në hyrje të pedonales, Brace u kthye për të replikuar me një qytetare e cila thëriste poshtë Rion Brace, poshtë Rion Veliaj, poshtë qeveria. Pas replikës Brace vjon rrugën për në kuvend, ndërsa protestuesja thëret sërisht, poshtë nëna jote, poshtë nëna Edit e të gjithve.